emisioni i emisioneve. Është emisioni i emisioneve. Se kam me ty. Kjo ndodh kur Jason Derulo njihet me një vajzë, bien dashuri, martohet dhe kjo vajza e ka shmente bregu i lumit, sjellin Halle Bibi. Dhe më e bukur është se ky ka filluar bën këngë vetëm për TikTok. Motra, e disa lek merr ky. Jo, nuk punon me clearing ky. Si po e di sa është një story. Mirë se riktheheni. Miq, mirë se ju vim, edhe mirë se na keni gjetur, me thënë drejtën. Sot puntata është po diskutim për ju. Dhe kur them puntata, kam fjallën takimi parë me se kam e ty. Që ka nisur sot, edhe rëgëtëm dhe tjetë gjithë të ejnëte. Nga ora 18:20, miq. Unë bërë shumë serios. Pse do thonë ju, e para sepse ishte vetëm orar i lirë në Top Albania Radio. Dhe dyta, jam 100% i sigur që jeni duke u thurë me makinë tani. Dhe që... jemi 200% të sigur që përqeshne me ne të dyën. Kjo, dhe treta, mos bëni gaf në 2 orë, i lutën dhe më mirë kuptoni kur dhe them, mos bëni gaf të qoni Top Goldi. Se ju thabim duar pa të qendron. Shoferit jo se do japi dhe të nga stimonin. Po as pasagjerit. Përshëndes pak. Dhe që ori tani do jetë në makin. Oro, përshëndesjem. Besoj. Tani, se nuk të pyet, okay. A i ka ngelur hatri orit që o, është bërvreze. Të huazova për pas ditë. Është një për lach. A i shumë është mërzitor. Tani, do ndalimi okay. Tek një tjetër lajm interesant. Është një lajm i cili ka tronditur qytetin e Pogradecit dhe do ndalemi pikërisht tek sot shtata. Është spikeri që ka thënë 8 kg lën narkotike e kanabis sativa janë sekuestruar nga policia e Pogradecit në fshatin Vërdov në një shtëpi të pabanuar. Ka qenë pronari i saj i cili sapo shkthyer nga emigracioni dhe kishte konstatuar drogën në banesë, duke njoftuar më pas edhe policinë. Qartë. Nuk e mori ta shesë si botë, po. Këtë djelë nuk e dini që ishën transmit. Dhe falenderojmë dhe TikTokun që më mundëson herë pasere video të tila. Pra, këtë djali që jep lajmet, që e përshëndesim, si që bëmbe Eni Gjovani me shqiptarët në Kuvajt dhe ku të shëndodhen. Pra, të gjitha ta që punë ndjekim, kështë pisa lajmet. Dhe që ne kemi zgjedhur, ne i përshëndesim. Po se që do i bëmë? Leje si kemi marë për din zjerë, edhe një. Kështë lajmi. Policia bravo qoftë, dhe më shënduart. Nuk e mori ta shesi botit. Më pëlqen shumë. Ka thënë të gjithë. Unë kam ndalë me dikur dhe di shumë se sa nevojë ke ndonjëherë për të bërë ndonjë koment. Për të shprehur lirshëm. Pra ka thënë atë që mendojmë të gjithë. Diferenca është ta bësh kur mikrofoni ke tulët. Diferenca. Por jo. Diferenca për mua je ti. Mund të ndodh për shembull që Wizy sot mund të na lërë mikrofonin hapur dhe pasi ne mendojmë që kemi transmetuar një këngë, ne të dy mund të shprehemi më lirshëm se ky djalë. Toja ngrosisht Vizin, mos ta bënte këtë gaf, se për ndryshe dikush nga ne do e niste sot dhe do mbyllte pas sot. Kontratën me Topin. Te emision. Pse jo, mund të komentojmë vetë në këtë emision. Jo, Unita se vërtet tani jesim bukur, po u bëre pak e bezdishme. Atë iki unë të dal, të të lë. Jo, po iki unë më mirë. Të lë. A lëm tani? Emisioni i emisioneve. Është emisioni i emisioneve. Se kam me ty.